Po të mos kishte mercenar Dumanin, Erioni do dukej lule në krahasim me Edi Ramën. Po, ja u them unë ju, prandaj në çdo fjalim rrofte qoftë Altin Dumani vërtet. Po le t'ja lam ato ne ati. Ne merrim me problemet tona. Pra, me 11 maj ndahen dy kohra, ndahen dy epoka, ndahen dy morale. Shikoni si ecën. Ka qeverisht 12 vjetë. Nuk më ndot një projekt, një arritje të ti, sepse çdo arritje ka të nxirë me vjedhje. Për të mbuluar gjitha këto, kalon dhe kërkon ta bëj parodi fushat elektorale, mendon se duke u hedhur shashka të tilla të turpshme shqiptarëve do mund t'i mashtroj. Nuk thot asgjë. Ju përmend vetëm pasaportën europiane, të cilën ai sa arrin kur, nuk shkohet në Europë me kriminal si Edi Rama, nuk shkohet në Europë me kriminal si Taulan Balla, nuk shkohet në Europë me hajdute si Nubi Balluku, nuk shkohet në Europë me këta. Jo, në Europë shkohet me vendosje shtetit ligjor, me vendosje bandave para ligjit. Shkohet me to kur t'i vendosësh para ligjit dhe atje kanë vendin. Dhe u them këtu prapë të në puk, ta din, se me datë javën e parë të majt, ata jo shpallën organizata kriminale, por shpallën grupe terroriste.